Lajmi i fundit vjen nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila tregon që do të ketë një shpërndarje të vaksinave anti-Covid nga Bashkimi Evropian në vendet fqinje. Konkretisht, presidentja shprehur në postimin e saj të bërë në faqen e saj zyrtare në Twitter se kjo pandemi do të përfundojë në momentin që të gjithë njerëzit do të kenë mundësi dhe akses për të vaksinuar me vaksinën anti-Covid. Njëkohësisht ka përmendur që Bashkimi Evropian është duke vendosur dhe krijuar një mekanizëm i cili do t'i lejojë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian të shpërndajnë disa nga vaksinat anti-Covid, të cilat janë gjithsej në total për Bashkimin Evropian rreth 2.3 miliard doza të vaksinës anti-Covid me të gjithë fqinje, vendet fqinje, por njëkohësisht ka përmendur edhe me të gjithë partnerët ndërkombëtar.